Kemi filluar pra në orën e 16, ashtu siç edhe ju kam lajmëruar, sepse për shkak të Telebingos që do ta zhvillojmë live dhe do të na duhet që të shkëputemi për në Velipoj, por ka për të mbritur, sigurisht që korriku ky muaj i nxehtë do të na sjellë ndoshta edhe seanca të nxehta në shihemin e gjyq. Unë jam me zonjën Eni dhe më lejoni t'ju prezantoj me zonjën Adelina. Përshëndetje dhe mirë se erdhën. Faleminderit. Kemi edhe zotin Azmi, të cilin ju e keni të njohur nga java e kaluar. Por nuk mungon dhe zonja Lume. Përshëndetje, dashur. Sot ka kaluar në panelin e publikut sepse kryefjalë është bërë zonja Adelina. Atëre, unë nuk di nëse kujtoni nga java e kaluar se çfarë ka ndodhur tek shemin e gjyq, por le ta kujtoj zonja Eni. Po. Okej. Okay. Përshëndetje Ardit, përshëndesim të gjithë shqiptarë që po na ndjekin në këto momente. Një përshëndetje të veçantë meqense realisht është për të falendëruar Adelina, sapo ardhur nga Italia. Një përshëndetje pra Adelina, ju urojmë të gjithë shqiptarëve në Itali. Përshëndesim të gjithë shqiptarët në Itali, duke i falendëruar përzemërsisht të gjithë ata të cilët janë bërë pjesë në gjithë këto vite të seancave ndërmjetësimit. Faleminderit edhe një herë, ju përshëndes dhe një verë sa më të bukur të kaloni. Faleminderit. Pa hyrë në temën e sotme, Adelina, unë do të bëj një përmbledhje të seancës së kaluar për gjithë ata të cilët ndoshta nuk kanë arritur ta shikojnë. Pra, unë e paralajmërova edhe të gjithë publikun në Instagramin tim që sot do të kemi një vazhdim të seancës së dielës së kaluar. Në seancën e kaluar ka qenë zoti Nazmi me motrën e tij, zonjën Lumturi, ku na kanë shpjeguar faktin e një banese. Pas shumë peripecish jetësore të zotit Nazmi, fundi i gjithë kësaj peripecie ishte edhe një burg i kryer në burgun e Bonçës. Dhe pikërisht aty ai ka firmosur një dokument kundrejt vllajit të tij zotit Kujtim Veseli, ku i dhuron të vetmen banesë që ka në Shqipëri, pasi ai ka vite që jeton në Itali me ish-bashorten e tij zonjën Adelina, por këtë banesë që ai kishte dhe që jetonte edhe bashkë me prindrit në Durrës, ia dhuron vllajit të tij në kushtet në të cilat ai, meqense duhet paguante një garanci kundrejt gjykatës rrethit gjysor Gjirokastër dhe të bëhesh lirimi i tij me këtë kusht, ai nuk arriti dot dhe i dhuron banesën pa e ditur, pra bën një dokument dhurimi kundrejt vllajit, pikërisht që ai të mundsonte daljen e tij nga institucioni i ekzekutimit vendimit të Bonçës. Kjo nuk ndodhi, zotria ka kryer burgun e plot dhe pasi doli kuptoi që ai dokument paska qenë dhurim dhe jo prokur, për shkuar pranë një banke dhe për të marrë një shumë parash. Për këtë ka ardhur sot zonja Adelina, sepse zonja Adelina ka qenë në Itali, janë duke përjetuar një dhimbje të jashtëzakonshme, pasi në majin e vitit kaluar kanë humbur djalin e tyre të vetëm, Adin, kështu që më lejoni që në emër të gjithë stafit t'i drejtojmë Adelinës me ngushëllimet e mia më të përzëmërta. Për këtë humbje të jashtëzakonshme të jetës tuaj, por ju sot keni edhe një vajzë, kështu që uroj jetë të gjatë bashkë me vajzën tuaj dhe sigurisht kujtimi i Adit ngelet i paharuar në jetën tuaj. Faleminderit. Ktu pra të nderuar telespektator, neve do të vazhdojmë me seancën e sotme midis ish bashorte zonjës Adelina dhe zotit Nazmi Veseli. Dhe në studio kemi një kohësisht dhe zonjën Lumturi. Adelina, të falenderoj pafundësisht. Ta kam thënë që në momentin që u takuam, dhimbja jote është e pafundme dhe të vish nga Italia në një moment të tillë për të bërë edhe një debat me ish bashortin që i e ndarë prej 10 vitesh në fakt për një banesë në cilën ju keni kontribuar, unë e quaj të tepërt. Megjithatë, besoj që sot do ta sqarojmë deri në fund. Zoti Nazmi, edhe një herë mirë se erdhët edhe ju. Faleminderit. Zonja Adelina, fjala është për ju. Atëherë, përshëndetje zoti Ardit, përshëndetje zonja Eni, përshëndetje publiku. Unë ju falenderoj nga zemra që më datë mundësinë që të vi këtu dhe të tregoj si është gjithë historia e familjes time dhe që morët përsi për zgjidhjen e kësaj çështje. Nga t'ja filloj? T'ja filloj nga i maskaraj? Bashkë me ato maskarajnët? Që unë sot gjëndem në këtë gjëndje, këtu për para gjithë ti publiku, sepse ky zotria, bashkë me ato, burgaxhint, vllajin, nipin, nusën e vllajit, ato sharabajkën, më kanë marrë shtëpinë. Shtëpi që ne e kemi bërë. E morën shtëpinë ata sepse nuk erdhet ti prandaj.
Nuk erdhet paguaja e lekët. Po ti nuk do vjen këtu, morë maskara, morë rrugash. Si do vjen këtu flegosh në kraun? Edhe të gjendesh ai vdekur t'i jave vajzën e time se xhat djali miku. T'i jave vajzën e time. Kim detyrove? Por maskarin. Por maskarin, pse këto vrave njerit ti? Vrave njerit ma thuaj, vrave njerit atje për, se vra njerit ti që do ngelesh e gjithë jetën në burg edhe nuk do dile më nga burgu. Po më dha mundësi. Ti e di fare mirë që un do vija. Ti e di fare mirë sepse un. Do ta mundësi atë bilë edhe do të paguaj lekët. Ti serve u për plasa gata. Ne do të gjithmonë të bashkuar. Ndërsa ti ç'a bëre? Vajti edhe qelsin e shpis. Jo, si kam thëmë qelë shpion, qelsin e ka hapur vetë ata. Atër e peqo, më keq akoma. Më kanë hapa ta derën, unë e kam marë kur kam dalë në bëngë nga gjërë kasë në bëngë. Atër e sonja e një, si ka mundësi, po mirë, polici ka këtu që të shkojnë, më si ka mundësi që këtu policia nuk ndërhy në këto raste. Kalita diskutojmë edhe më tej, zonja Adelina, pa ti unë kam bërë një thirrje edhe në emision të kaluar, por sot do t'i sjarojmë gjërat më më në sensi. Zoti Nazmi, të lutem, ju keni bërë disa veprime. Zoti Nazmi, të lutem, ju keni bërë disa veprime në cilat keni firmosur dhe padijenia juaj për mbajtjen e këtyre dokumentave drejt dikju ju ngarkon tani, ja u kam thënë në seancën e kaluar. Por megjithatë gjendja juaj psikologjike ka gjithë shumë rënd. Dhe çuditja e gjithsaj është kush ky pllumxhaka? Ky pllumxhaka i noteri i Tepelenës po e pres, se kam një javë që po e pres, dhe po e bëj thirrje pra publike, zoti Pllum, juve nuk i shpëtoni dot nga arkesës, si jurist, si noter, që keni kundrejt një dokumenti që keni kryer pran institucionit të vuajtjes së dënimit bënç. Si është e mundur që ju keni marrë një prokur nga ky zotria në këtë situatë, pra në maj kishtë ndruar jetë djali 22 vjeqar, në shtator futet në burg, dhe juve në tetor i keni bërë këtë prokurën. Tani më thoni ju se si mundet që një noter të marri një prokurë nga ky zotria për dhurim banese kundrejt 10 milionëve të vjetra, se kjo është një histori e cila duhet folur gjatë, duhet folur gjatë. Zonja Eni, për sa i përket, tani që keni ardhur ju në fakt edhe unë po ju drejtohem, tani ju tha ky zotria që vetëm për 10 milion lekë për shkjala. Eni, më falni zonja Eni, më falni zonja Eni. Ju s'keni asnjë detyrim se jeni darë nga zotria. O zonja Eni, unë sikur 20 vjet burg kisha marrë shtëpi e pia atyre, 20 vjet burg ti kisha marrë. Jo, edhe sikur ti të dish. Po mirë mos. Ja lia fëmijëve bish pia atyre. Mos zotni. Mor zotni, të vjen tjetri me letra në dorë, thot do firmosësh. Po syt ku i ke? Qa do firmosë? Besova pra, i besova. Pasë, kuj do i besoje? Besova pra. Kuj do i besoje? Ti e di e fare mirë, mama e jote ta kishe lënë me manet mika, kujdes shpinë, sepse ato të pjeni. Ama ti të shikë, një të djumë, jo, unë jam i shpurë, i herë, jo, i herë ti, jo, herë dhe gjithë du. Jo, mika, do se pëndu jo, të flani të shikë. Po qa preti nga të njerë? Njerë ti. Mua më vjen turbe dhe ta them sot këtu, po ti në 2012 mua më ke shkrirë në dru për atore. Apo harrove, ju të ndava për ato mua betë. Ta kap të shishën taj. A nuk të ndava në Itali? Pa. Të ndava në Itali, për qarë, thuja, për qarë, për qarë. Qa ka ndodhur? Se nuk mbajta djali në atyre unë, ato ishin prezenteni, ka ne tre javë ke shpia ime. Tre javë, në Itali, i birë ishte në burg, dhe unë isha e detyruar që për të dytën herë, unë ti mbaja djali në atyre me arrest shpia. Herë në e parë, mua më ka ardhë asistenca sociale për të më marë fmit. Jam detyruar e kam hequr me vrap nga shpia djali në kujtim veselit dhe i kam marë shpi tjetër në një fshat tjetër aty afer. Që mos ta kishe në shpi? Që mos ta kishe në shpi sepse do meni fmit. Po pse më ja kam për borqën atyre? Po pse më maskara ja kishin për borqë? Po pse, që do t'i të shqip? Që do t'i të ule? Unë dua shpi se ti më kokër legu nga unë nuk merë. Sa të jetë tjeta dhe sa të jetë kokër? Jo, jo. Se më ke latarishu kalamar, më ke shtiri për to, për ato dhe aty ato prezendeni, po të betojmë në shpirta ati djali nuk është gritur, nuk është gritur njeri në përshë. Jo, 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 ajo fillon bërë ashtu, sepse ajo ka njërë të drejnë, po shqiptarë në rajnë, unë e pik të pjesë, po ti duhet mazonjën të gjërë, se të kam pyetur disa e, për qëfar e ke divorcuar zonjën, për qëfar e ke divorcuar dhe nuk më ke thënë. Bënë në lafe, bënë në shumë. Po në qofë se e ke rraur, të ashtë i kjo është e tepër të nëzmi. E një e kam daruna. E ka ndash për ato vla, që sot të ka marrë banesën, zotri, dhe ka futur të djalin me dy arreste shpije, që e ke mbajtur ti, kjo është, do me dhene, pa imaginushme. E një, zonja Eni, më fali se nga njerë them, zonja Eni, asni nga ato nuk ungrit në këmë që më thoshte, që ti thoshe morti qapo bon se e mbyte. Po të më ka ata ishin prezent të tërë dhe shikoni si trifte këty. Edhe kanë ardhur në Shqipëri duke u ngrehur. E rau mika atë e për.
njëri të vdekur. Ato. Ato që sot ty të kanë marrë shtëpinë. Ato që sot kanë marrë shtëpinë. Dhe të tëra gjërat brenda. Po. Dhe tëra gjërat brenda të banesës. Unë kam pas të shkarkuar Italinë ato shtëpia, jo vetëm unë. Kjo është e pa. Po edhe vjerra ime, se vjerra ime ishte një koqire. Që nuk di sa ti si ta shpjegoj. Ka vdekur njerku i këtyre. Po ti ke pasur një butallati me diamin fina juaj. Do pushosh? Do pushosh? Jo, nuk pushoj hiç. Jo, do pushosh tash. Mbyllaj, bon ke folur se po mika, mos më detyro të kaloj skandal. Zonja Eni, në vdekjen e vjerrit tim, njerku të këtyre, se për mua ishte vjerr. Vjerr, po normal, po ka pas njerëz. Ma vjerra ime qante të shoqin me njerëzit rreth rrotull. Kunata ime ka hyrë në kuzhinë, ka vjedhur të nxeren me gjithë dakën që do hani njerëzit. Edhe e ka hikur. Të nxeren që... e drekës së vakisën? Të darkës së vakisë. Qa të temun më për atë? Si more mi ka sajrë të shanë telefon? Qa të të bëjë? Sajrë ka dënë telefon nga Italia, mos fut jeri në shpi? Sa herë, ma thuaj, sa herë? Qa kujtove ti? Nuk ishte vedhëm një koqirat e mamas tënde atje? E ime e mamas tënde? Gjithë gjërat e tua? Ishte pra ta, ishte. Si pute, si, me komend, me droga gjinj. Më zonjë, të të pyes tani, më falë. Meni, unë nuk kam fërë. Jo, jo, më falë, të të pyes tani, se ju flisni dhe vërtet unë befasohem, dhe jam e befasuar, unë kam 25 vjetë në profesion, po 10 vjetë njerë që bëj këtë emisionin, edhe po befasohem edhe sot bas 10 vjetë. Më zonjë, ku ke fjetur në brëmti? Unë më zonjë, të lutem tani, ka mundësi të më thuash ku ke fjetur në brëmti? Se drejtoria e policisë Durrës, e cila nuk është ndjerë fare dhe po i drejtohemi sot publikisht. Nuk lutem, drejtorisë së policisë Durrës, i drejtohen publikisht. Kemi bërë një emision zotri javën e kaluar dhe nuk ka marrë as nga ju, as një lloj njoftimi. Kush banon në banesën që ka pasur për pronar zotin Azmi Veseli dhe sot ka kujtim Veselin? Tani, zotri, keni parë ju dokumentacion? Keni parë certifikat pronësie? Jo, kanë thënë që ato kanë me tapis. Moj, kjo zonja, ku flësot se zonja është bashkëpronare në këtë banesë? Unë kam jetur në hotel. Shtëpia ime. Po ke bër gabim. Që shtëpia. Po ke bër gabim, moj zonj. Ke bër gabim ti duhet ishte te dera e shtëpisë. Policia nuk të bën. Ti duhet shkoje te dera e shtëpisë dhe mos luaje nga vendi dhe të mblidhesh e gjithë policia atje, ha? E gjithë policia. Po që dalin ato me të zë, bimbje të fortë që ju keni. Ju duhet thoshit hapni derën se unë do hyj në shtëpinë time. Kur do mësojmë të mbrojmë të drejtat tona? Zonj, është shtëpia juaj. Është shtëpia juaj dhe nëse ka dhuruar ky zotria. Dhe ta diskutojmë edhe pse ka dhuruar ky zotria. Por ju jeni në shtëpinë tuaj. Ju s'keni dhuruar asgjë. Ju s'keni firmën asgjë kundi. Është diskutuar gjatë nga zonja Tatiana dhe nga zoti kujtim dhe tani meqense kjo më po lëre më këtë shef. O Nazmi, lëre tani se i ke vendosur sa zonja tani nuk dua të drejtoj fare. Bëllë gojën se ke folur boll. Lutem. Bëllë gojën se ke folur boll. Kemi gjuar boll. Deri dje kam pasur tjetër konsiderat. Lutem. Tani kur vë dorë te gruaja është shumë e rëndë. Lutem. Jo mos vura dorën. Jo vura dorën. Ke vënë para 10 vjetësh pra se. Prandaj të laj. Po ndava për atë punë. Tashi, zonja Merita Xhani në vitin 2013, zoti kujtim dhe zonja Tatiana ka bërë zgjidhjen e martesës të këtyre dy zotrive. Dhe juve më keni nxjerr edhe mua privatisht në zyrën time, po edhe këtu publikisht, that, zonjë, ajo është e divorcuar. Unë e kuptoj pa dijenin tuaj për ligjin, se normalisht nuk jeni të fushës, po ata njerëzit që ju kanë bërë këto kontratat dhe prokurat, e kanë ditur këtë gjë. Dhe më e rënda është që zoti Plum Xhaka i drejtohet zonjës Adelina dhe i thotë, zonjë ti e divorcuar dhe nuk e punë me banesën. Çfarë lidhje ka divorci me bashkëpronësinë? Dhe njëkohësisht dhe shpresa Gjoçit. Jeni dy noter, jo një. Dy noter që keni vazhduar gabimin e njëri tjetrit. Jo më quaj faj, po po themi gabim. Unë do vazhdoj ta them këtë gjë publikisht, por njëkohësisht dhe gjyqësisht. Sepse njerëzit duhet kuptojnë që ku ndahet divorci nga bashkëpronësia. Tani nëse këto gjëra keq përdoren për t'i vjedhur pronën njerëzve, atëherë këto njerëzit gjejnë këtë derë dhe vinë dhe flasin dhe ne jemi për këtë punë
që të sqarojmë dhe të zgjidhim dhe të japim të drejtë të gjithë shqiptarëve. Zonja Adelina, Adelina, ke bërë një gabim shumë të rëndë. Ti dje duhet ishe përpara banesës tënde me çelcin tënd në dorë që mund të kesh një kopje, nuk e di ai ke? Nuk kam ini. Nuk ke, bravo, do isha aty, do të rrokisje nëse brenda ka njerëz, të hapesh dera dhe ti zonj duhet hyje në dhomën tënde të gjumit. Po e di se çfarë bëjnë ato. Tani unë e kuptoj çfarë bëjnë ata. E di se çfarë bëjnë ata. Të lutem, por ka ligj zonj, ka ligj, ka polici, ka drejtori policia atje që normalisht nuk të ndihmojnë. Nuk të ndihmojnë. Të s'mund ta them, do ta them nesër. Të do ta them nesër kur mbaroj kjo emisione dhe që të marr lidhje direkte me drejtorinë e policisë. Ato kanë me tapi, ato kanë marr tapi. Po, po. Dhe unë jam e divorcuar. Për sa i përket tapin. Ata tapinë kanë marr këtu ata se kanë paguar nga 1000 euro se ata. Mua nuk më ndajson. Po lu xhaka ka thënë. Ai u ka thënë 4 vjet, për mas 4 vjet ka marrë punë ai. Ti e ke fajin i parë. Ti e ke fajin i parë. Ata mas 4 vjet ka marrë punë 1000 euro. Xhaka 1000 euro i ka marrë kjo. Që kur erdha këtu ke stadiumin Dinamo 2 metra larg isha ushduk. Kam dy pyetje. Pyetja e parë është, keni shkuar ju në polici? Jo, nuk kam bajtur në polici, sepse, po në përmjet... Jo, atëre ka një gjë, se shkolla i thosht qarë bënë policia. Ka vajtë zotria. Ka vajtë zotria. Zotë Ardit, ato thonë, vazhdojnë me gjyqë. Kam bërë galzim penal. Ne thët, nuk, ashtu thët, ne thët, po në ardhë i vendimi gjyqit, shkojmë dhe të nxjerim Arditin, kuptim. Dhe është ma. Okay. Dhe ndoshta kanë të drejt. Jo, nuk thash... Sepse policia nuk mund shkoj me një fjalë goje dhe të nxjerë tjetrin nga shtëpia. Prandaj po të thëjë për Nazmiun, problemi është i tij. Ta zotrit nuk kanë punë tjetër për zonjën urdhra mbrojtje, kanë bërë kallëzim penal. Po pra, për zonjën jo, por policia nuk mund të luajë rolin e gjyqësorit. Jo, nuk do të mbroj policin, por në këtë rast, kur është për ta kritikuar, ai ta kritikojmë. Jo, pa dyshim. Kur është për se ju thoni. Jam shumë dakord, po. Mundet sistemi gjyqësor mund të ketë probleme. Pra, për të zgjidhur këtë problem. Nuk kemi vajtur. Po jo, jo. Atëherë themi që kjo çështje duhet shkojë në gjyq. Problemet mund të ketë në sistemin gjyqësor. Unë kam lënë punën. Por... Unë kam lënë shkuarën ke djali ti zoti Ardi që unë nuk rritit pa vaju ke djali, për pas se ti kim punë. Unë kam djali në dhe dhe dini tjetrën, ju nuk dini asnjë gjë se çka ka ndodhur në shtëpinë tonë. Në momentin që ky zotria, ky maskaraj, ky pushti këtu që unë jam e detyruar të vi sot në vend qetëri në qetësi. A ka mëllësh gojën deri? Mbyllë gojën. Mbyllë se. Ai drogaqio atyre, ka marrë telefon avokatin Itali, unë do e sjell avokatin kur t'jen se sa seansa gjyqësore, edhe se është italian, dhe i ka thënë, po, qëri ka thënë? Duaj asaj që është atje në Itali, juve, të shkoj për juve, mua, asaj. Sepse unë s'ka memër, se kujton si jam sharabajka si mamaja ti, thuaj asaj që është në Itali, atje, i ka thënë, të shkoj tek noteri, të bëj një noteri që të heqi, po, heqi dorë nga pronësia, ta qoj dhe në ambasat, sepse unë rri gjithë ditën rrugëve si që rri mamaja ti, jo se shkoj punoj nga mbjesi që jo ndarë. Adelina, kuar dhe firma kuaj, pra e ka ditur, edhe, e ka ditur bashkëpronësin. Po? Edhe, si përfundim, na i dërgoj në këteve. I thash avokatit, avokat më fali, i thashën, po thuaj, kanë qedur budalatë, po unë vërtet miku djali, po mundja e kokës nuk nga iku akoma, të kuptova. Sepse unë nuk jap atë që është e imi atyre. Adelina, asë një herë, kam një pyetje, kam një pyetje, jo. Ju keni bërë divorcë me Nazmiun? Unë kam bërë divorcë atëherë. Divorcë zyrtar? Zyrtar, po. Kur kam një pyetje, sepse mund të ketë shumë qifte që janë në pozitën tuaj. Kur bëhet divorci, ndahet pasuria? Unë nuk kam bërë ndarje pasurie. Pra, mbi këtë pronë, që është kjo shtëpia, është prekur nga divorci, me ndonjë marrveshje? Jo. Pra, kjo shtëpi i takon sa Nazmiut edhe Adelinës. Zotë Ardit, unë e kam darë vetëm për inat atë, sepse unë gjithmonë me atë jam. Lajfaj, unë jam, unë edhe i jam. Si janë marrëdhëniet tuaja sot? Janë mrekullueshme. Tash jo, se tash unë zua tash of me sy. Po kanë qenë të mira dhe pas divorcit. Po marr, kemi bashkë kemi jetuar prapë për edhe pas divorcit. Ai më shumë ndaj këtej sepse unë kisha vjerrën këtu. Dgjoj më fal pak Adelina. Nuk rrinte në Itali me mua. Prit, thot pas divorcit kemi jetuar bashkë prapë. Po pse u ndat? Po gjithmonë sepse. Po e tha pra ata, a tha që nga rrafa ti bën. Unë bëra për inat. Nga gjarrafa të. Sepse nga që më rrahi, më bëri të vdekur. Ishin ato inatet e para. Sa ko jetojmë vete, dhe që ndodhi, kur jetonte dhe në vete, djalja ti që ishte në burg, ky, bashkë me kujtimin, brindin gjithë rrugëve të Italisë, duke kërkuar bugjet atyre, tërsa unë shkëta shkoja punoja se do maja duka lamajt. Se s'kishe kush mi mbante, kush do mi mbante? Ky mbante, djemë të kujtimit në për bugje, unë punoja dhe risa ka lamajt e këti. Tani ti jeton në Itali?
Po, unë jetoj në Itali. Nazmiu ku jeton? Në Itali jetoj edhe unë. Në Itali është. Bashkë keni mos, më thoj që jeni bashkë. Jo, tash i jemi se unë nuk ja fal tash. Tash ai me mua ka punë ardhit. Pa më zgjidhur problemin e shtëpis nuk ka ku ta fusi. Ora atë shtëpi nuk e gjoj dot ata unë thashë edhe ashtu edhe nuk e gjoj njerë atë shtëpi se jam gjallë akoma, s'kam tek akoma rin. Ti po i ka ka jam gjallë, ka lidhje me gjallë. Ka ka dy shtete, ka di ka ta ka gjithë. Po kërleku ti nga unë nuk e modej sa zgjidhje. Tani është folur për një testament se duhet ta diskutojmë dhe kjo në fakt nuk u sqarua në seancën e kaluar, sepse edhe zoti kujtim e zgjati shumë telefonatën. Ne do të mundohemi edhe sot patjetër që zoti kujtim e qenë se ngriti ca pretendime për zërin Adelina. Ardit, gjoja më e rëndësishme brenda kësaj familje është dhe një pasuri pra, që mbas vdekjes së nënës i ka ngelur Adelinës. Dhe ky është dhe inati i familjarëve të tjerë, sepse vjeri si shta zonja, po në fakt nuk është babai biologjik i djemve dhe i vajzave, por është njerku. Në fillim të viteve 90 ka pasur një aksident të rënd në Itali dhe ka marrë një shifër shumë të madhe, me të cilën ai jetoi vetë, i la gruas dhe gruaja prap ka lënë më pas. Domethënë një shifër shumë e madhe në para. Kjo shifër sot është me testament në emër të Adelinës dhe Nazmiut, sepse nëna dëshironte pikërisht këtë ndarje, pra që këtë pasuri në para fjalinte Adelinës dhe Nazmiut. Kush e ka? Rihet zoti kujtim dhe thot: "Un dua pjesën që më takon nga mamaja." Dhe un i kam thënë: "Kujtim, nëse ju pretendoni që këta ja kanë marrë firmën me dhunë, që firma nuk është e vërtetë, që është bërë ndonjë falsifikim, ju lutem drejtohuni gjykatës dhe fitoni të drejtën tuaj trashëgimisë. Por në këto kushte që jeni, testamenti është hapur në Itali dhe që normalisht pasuria ndodhet tëra në Itali. Pra lekët i ka Adelina." Po. Tani, në këto kushte, Adelin, të lutem, mund më shpjegoni si arriti pra zonja me gjithë këta fëmijë, që bëj juve pjesëtare dhe të përjashtoj të tërë këta fëmijët. Si mundet se një vjerë, sigurisht është shumë e mirë, është nëna e bashortit, nuk diskutohet, po të përjashtoj tërë fëmijët dhe t'ja lë rinuses, edhe këtu ka një problem. Të lutem, mund na i shpjegoni. Zonja, ne ta themi se unë kam det mbas atyre. Që në 97-ën që ka bërë ai aksident në Itali, që është tipi një betoniere gjik puti këmbën, aty njerëz. Vjerë, domethënë mjerkut, po. Edhe deri mbrapa, u smur, ndeti 9 muaj nëpër spitalet e Romës. E të gjitha unë i kam detur mbrapa. Po. Edhe ai, edhe para në janarin që kaloi, me 10 janarin që kaloi, e bëri 3 vjetë që ka vdekur, po. I tha plakës në anostime me. I tha, djalin tha, mos më le pa gjotha. Po. Sepse ai tha, smur plaka ime në Itali, ngrijesha nga Roma, shkoja në bari. Ti ti qasha të lek. Dhe i qaj unë lekët për ikë. Ti ti qasha të lek. Ti ti qasha të lek. Ti ti qasha të lek, se ti smer ma asë një kokër leku, se unë nuk. Iga tjetë të shikë. Unë nuk isha në gjëti përbaloja dhe këtë mbasasa. Iga tjetë. Iga tjetë. Unë nuk isha në gjëti që përbaloja këtë. Iga tjetë. Vi unë nga Italia këtë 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 shko e mike ka rritjallë. Mërë të shi. Të lutem. Do bëjmë pak publicitet. Do bëjmë pak publicitet. Jemi rikëthyre në seansën e ndërmjetësimit, si që dhe keni kuptuar, ajo që ka ndodhi në javë në kaluar mes Nazmiut dhe Lumes, tash më ka ardhur ish bashkëshortja, dhe pse është ish. Ju, zyrtarisht... Jam ishi, unë jam gruja gjithë marë. Jo, e di që të thash ish, e kuptova. Por ju, me dokumenta, si rezultoni ju të dy? Të ndarë. Të ndarë? Është rast i parë në jetë që dëgjoj që dikush që është ndarë, vazhdon dhe thot, unë jam... Dhe thot, unë jam përsëri gruaja. Dhe vjera ime ka qëna jo, vjera ime dhe kunata ime gjithmon më kanë brojtur. I kam pas gjithmon këra. Kam një pyetje. Gjatë jetës bashkëshortore, ti gjithmon e ke dashur? Gjithmon. Po aji? Gjithmon. Po edhe aji në formë në ti, edhe aji në formë në ti. Po prit, të ka trahtuar në njerë? Sa herë do i bëjmë me shkrinë? Ardit, me dy fëmi. Por ti nuk ke ndëjtur për irë të fëmive, ke ndëjtur se e ke dashur. Po, e kam dashur.
Kam dash. Unë ato e kam peshuar në burg tash. Ajo Nikoshirja që ngrihet edhe më thot mua, që i kanë çuar me çanta, i kanë çuar çantat, ja kam çuar unë lekët. I kam me dokumenta. Ajo mos i ngatron ato çantat. Zoti kujtim të ka sjell lek kjo zonja. Ti e asaj. Ka sjell lek, zotri. 1 minutë. Në kohën që Zotia ka qenë në burg. Kush, ti ke kërkuar lek, kujtimi. Ja kjo zonja që i thua është e dëgjuar. 140 lek. Ja kjo është familja. Ja policia. Ish gruaja, ish bashortja që juve thoni e divorcuar dhe si takon pron, ka çuar lek për bashortin. Për t'i dhënë juve para që t'i bleni ushqime t'ja çonin në burg. Edhe 140.000 lek shqiptare që ja ka dhënë aty aty ai ky. Maskara i se ky mika fal. Ja na policia. Tani më fal. Policia ta shëva. Më fal. Më fal. Ja na e thui gjëra ta shu siç janë. Atëre, më falni pak që të sqarojnë dhe telespektatorët se jo të gjithë e kanë parë. Po, sigurisht. Puntat në kaluar dhe jo të gjithë na kanë dëgjuar deri tani. Kush është kujtimi? Kujtim Veseli pra është vllai i Zotit Nazmi, i Zonjës Lumturi dhe i shumë motrave tjera që janë to. Atëre, kujtimi, pikërisht në nëndor të vitit të kaluar, ka marrë një kontratë dhurimi nga ky zotria, ku ai bën një prokur në burgun e Bënçës për të kërkuar vllajit të tij kujtimi pranë një banke të nivelit të dytë, një shumë prej 10 milionësh të vjetra për të nxjerrë vllajin nga burgu sipas vendimit të gjykatës. Çfarë ndodhi? Kjo prokur që kujton të Nazmiu që i kështë dhënë për të marrë lek në bank, ishte në fakt që të bësh një dhurim. Dhe këtë gjë, Nazmiu, se vërtet të Adelina pse se lexove. Adelina, edhe unë që i lexova, jam kthyer 3 herë për ta lexuar, se kaq të vogla i kishte bërë ai plumbi ato rrjeshtat, për t'i kuptuar, sa që jo Nazmiu, po edhe janë 10 nazmi të tjerë nuk do ta kishin kuptuar. Kështu që ai ka gabimet e veta apo jo shumë. Por nuk them që s'kam gabim, por kam thënë një herë jam ku jam sot. Atë ndodh. Vjen kujtimi. Ja ta sqarojmë pak për telespektatorët. Vjen kujtimi nga Bënça. Ë, bashkë me këtë prokurën e Plum Xhakës dhe shkon te shpresa Gjoçi. Kishte në tren durrëse në Tiranë. Të lutem. Në tren durrëse. Dhe shpresa thot, më erdhi thot me prokur. Derisa më ka ardhur me prokur, detyrimisht që un nuk kam nevojë të njoh zotin Azmi, por unë bëj kontratë në durimit. Ndërkohë që unë shpresës si kam thënë, shpresë dashur, para se të bëhet një kontratë durimi nga një pronar në këtë zotrin, ti do kontrollosh kartelën e pasurisë dhe do shikosh, a është e darë kjo shpia? Ka bashkëpronar të tjerë banesa? Dhe njoftohet edhe bashkëpronari banesës, se mundet që kjo zonja t'ja blente pjesën t'i zotrisë dhe nuk ishte nevojë ta dhuronte, apo jo? Se kemi bashkëpronësi, shpresa. Atëre, kjo nuk ka ndodhur ardhit, si kundër ju thatë, dhe në datën 13 nëndor të 2021-shit, kujtimi ka marrë kontratën e dhurimit dhe ka vajtur direkt dhe ka nxjerrë certifikatën e banesës. Dhe që sot, kjo banesë banohet nga kujtim Veseli me djalin e ti dhe me këtë bashorten e re, që më thot lumturia që... Po pra se ka marrë se vasaj motrës tjetër që në Gjermani i kishtë... Qfar ndodhi? Mori vesh Nazmiu që u dhurua shtëpia dhe në datën 18 nëndor, 5 dit pas i është bërë kontratë e dhurimit, Nazmiu shkoj dhe revokoj prokurën. Po, por ka një por nuk, një të zonja nuk, eni. Jo, por se nuk, pse, nuk mund të hynte, po pa tjetër, janë shumë dakord, po e bërë me vones. E di pse ndodhi kjo. E bërë me 18 nëndor, po bërë me 12 nëndor, se e bërë me 18 nëndor. Zonja eni, tu ka një gjë, një paragraf, sepse unë kur kam marrë vesh që ky kishe dhuruar shpinë, e kam njoftuar direkt dhe e kam pyetur si është puna, po jo tha se unë nuk e pashta, unë e firmosa tha. Po mirë, unë kam marrë direkt si një atë noterin Blum Xhaka. Dhe i kam thënë, mor zotni, të lutem shumë, se po më ikon shpia, shpia është koka. Ka marrë lekë, ka marrë lekë. Shpia është koka. Çfarë tha? I kam thënë, zonj nuk jam në zyrë, më merë mbrapa, më ka sorollatur 2 javë, unë kam regjistrimet në telefon, dhe do ja kaloj. Që të mbrinte të kjo data pra, që të mbrinte kjo data e kontratës. Dhe në momentin e fundit, edhe njerë të drejtojnë, do t'i plumë. Më ka thënë po iki për Gjermani. Po, po jam të shkota i përdojnë, s'ka rëndësi. Po sa të gjia në tërë tjetër, e sa të qoja ke aji, unë isha në Itali. Edhe kjo ka qënë gjithë. Mos flasim për këtë noter. Moj ti shoqe, moj gjithë punojnë për tjetuar, gjithë punojnë për letë.
po edhe këto noterët moj zonja eni, po si ka mundësi moj që ajo dhuron shpinë, po mirë me spas ka grua, po fmi, ka ime? Po. E? Po nuk e mendoni që ka jo ato, apo, a, shyqyr, fus legon gjemë, zoti, më falë një pak, është zoti kujtim në telefon. Po, shumë. Për shëndetje, zoti kujtim. Kënajsi që rritë dëgjojme sërisht. Jo, zonja Eni, unë ju... A do vini prapë në një seancë publike ju, se sot kemi zonjën Adelina me zotin Azmi, jemi direk nga televizion i klanë. Ata Adelina nuk e njohë se kush është ti. Po Adelina është bashortja e vllajt tuaj, ju kam bajtur djalin tuaj në Itali, po t'intereson ose jo, ju e keni përmendur, apo jo? E thën nga ti, mor zoti kujtim, është nderë, sepse më mirë mos të njofër se sa të njofi një si puna jote, një maskara si puna jote. Të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. Harrojë vetën se kush ishte dhe kush e bërë? Të lutem, tani se kush ishte, se kush u bërë, si ajo është një nën që ka humbur një djal, kujdes kur flisni, të lutem, të lutem, të lutem. Dhe është dhe nipi juaj, është dhe nipi juaj. Qa nipi me, a i e di ke vdekja djali dhe nuk i vuri dorën një kokë, ke dorën ke djali. Jo, eni, jo, këto nuk e pranoj. A i erdi për ti ku në Gjermani, nuk erdi për vdekjen e djali tim. Pa i në maka i, ale. E këpate, fajn ti që se dëbove, o gjusmake. Të lutem, po vitën e shpintjeve të atë me mundje. Të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. Familja aty është kjo. Zoti kujtim, edhe një atjanave të jeni, po flisni gjithë balkona Makarjalli. Kanë marrë dhe këta djoje. Po unë të thira kish tu publik, ti pse se erdhe në publik? Unë të thira do çik ti. Dëgjoj këtu. Se po vetë partita se të mbela çu kërkoj. Tani do flasë apo po lume, lume, të lutem, miqi mikrofoni lume. Se meriton shumë faktikisht. Adelina, të lutem se kemi marrë zotin kujtim dhe duhet flasim me të, të lutem. E mbylli. E, tani, të lutem. Sa herë që kemi telefonata, ju ndërhyni. Po, dhe na prish telefonin, të lutem. Na prishni programin. Na prishni telefonin, të lutem. Ne kur kemi një hall, ne bërtasim për hallin ton, por duhet të respektojmë edhe atë tjetrin që flet. Po. Kjo është më fal pak. Do të respektosh atë që e meriton. Jo, jo, jo. Tani, e gjithë respektim për kundërvjet asaj. Asaj nuk i vjen të shohë këmës. Jo. Në najon sa don të neve për një koqire. Atere, edhe mbajti ata. Më falë pak. Një nërë që zbën ka bu qupat e saj. O, lume. Edhe betet e nusja që femër është ajo. Lume. Ne imi tre vajza. Dakor, dakor. Ajo sa don të neve dhe bën të karar të ajo. Atere, ne kemi... Ne... Edhe, arriaj... Atere, që ta kuptojnë të gjithë shqiptarët dhe të kuptojnë se si funksionon. Të paktën e dila shqiptare. Ne i japim fjallën të gjithve. Dhe çdo njeri ka të drejt të flasi. Se kush ka të drejt. Atë vendos gjykata. Zonja Eni ndër mjetëson. Dhe në qofë se ju mere një vesh, okej, nëse jo, shkoni në gjyqë. Por ne si media, jemi të detyruar dhe bëjmë me shumë kënaqësi, sepse jemi profesionist, dhe ne duhet të dëgjojmë gjdo njeri. Pastaj konkluzionet i nxjerr gjykata ligjërisht, telespektatorët krijojnë opinionet e tyre. Ne ju japim mundësi që të dëgjojni, por nuk mundet që ju me qënë se jeni këtu të ngrini zërin, edhe i tjetri në mbyllë telefonin. A të gjoj mira, se qa gruaj ka. Jo, sepse që... Po jo, sepse... Po nuk mund... Nuk mund të akuzoni... Nuk mund të akuzoni... Shiko... Jo... Nuk mundemi, sepse a i digjoj... Se ndoshta nuk e hapë. Pa i digjoj se qëfar u bë dhe mbyllë telefonin. Atere, zotë kujtim, edhe njerë në dies, ndoshta për ndërprerjen... Por fakti është që të tërë njerëzit këtu janë goxha të involvuar, pa tjetër që jeni dhe ju, unë ju kam ftuar me javë të lutem, me javë të tëra për të qënë në publik, prape keni ftesën për të qënë publikisht, do t'ju lutesha që dhe ju, kur flisni, duhet flisni më me kulturë, më me edukatë, a i pati shashëm vinde këtu, ka humbur djalin e vetë 20 vjetës, të lutem, vinde këtu, për plasë e me mua i këtu, të lutem, nazmi, nazmi, vinde këtu për plasë e me mua, nazmi, të lutem, tani ka pi Zonja Eni, bravo. Zonja Eni, ti si ta mori firma. Të lutem. I thamë atërstimet gjermanisht, se i thamë atërrejme për të vritë. E lamë në telefonatën që i ka bërë avokati tuaj për shkak të aksidentit. Edhe i ka. Po. Gjo, Zonja Eni, thamë atërstimet. Djalë kujtime se një, ta marë avokat, prit një, prit. Ka një nazmi, të lutem. Jo, nuk pushoj, se për këtë pun ka makë. Jo, jo, ka drejt e fjallës. Ka drejt e fjallës. Te folu, ti, te folu. Foltu me mua, kam në ditën e punës ula tje, nuk jam suar me të vjetëra unë e rrugve. Ula radio, ula. Nëjdo muaj, di fa e mirë ti, nga mëgjesi dhe i ndarë. Ula radio. Okej, edhe në mëgjes, sa hape qimiteru, shkoj ke djali, pasaj shkoj të në punës me mëgjes. Nuk jam si juve unë që rri rrugve, gjithë ditën, duhe vjetër. Kanë marë avokatin telefon.
Shikoj çka ka ndodhur. Ta gjoj mirë publiku. Kan marr avokatin tim telefon Itali. Ai maskaraj. Dhe i ka thënë, po ato legët e Alesios, mua nuk më shtretur djali në dhe që më shkosh të hapër sot. Është ashtu si që ka qëtë, a i kërkon legët e djali tim, që legët e djali tim nuk i kërkoj unë që jam nana. Edhe njerë, sepse kjo është një moment, tjet. Jo dramatik, zoti kujtim. Pra ndaj unë doja që ju, me ju të flisja, dhe unë prapë do t'ju presë të flasim. Po si mundet, more zotri, ti të marrësh avokatin italian, dhe të kërkosh dëm shpërblimin e nipit tënd. Po si mundet? Po si mundet? Ore xhaxha. O xhaxha i nipit 22 vjeç që është futur në dhe. Do andej të bëhet të pakët e drogatisë. Po si mundet të marrësh ti avokatin italian? Se deri që morë shtëpinë e vllajit, se gjetë një vllasin Azmiu, hajde dhe po justifikoj. Po lekët e atij djali 22 vjeç. Si mund t'i marrësh ti, zotri, që i drejtohesh asaj, që si ke qëna e po e di dhe si e bërso? Si kam qënë sofja të vetën a i, të kësaj zonjës, sofja të vetën a i, që shton të kumë dhe për të mbajtur ato me buk. Por kjo ka kaluar dhe ka përcen shdo gjë njëzore. Do mbajt droga, du gjë njëzore. Lume, të lutem, lume, të lutem, unë, se po unë grite më, tani do t'ju nëzirë jashtë. Të lutem, mos më interfero më në fjalë. Të lutem. Le të ndjekim pak se si është bërë votimi i publikut. Nuk del një emision, kujtim, nuk del një emision. Atëre publiku i jep të drejtë zonjës Adelina. Normale. Është e pa imagjinueshme, është e papranueshme që ne të jetojmë në një realitet të tillë. Kaq pa ndjenja, kaq pa dashuri. Ka ndjenja, ma ata ka ndjenja, bata janë lekët. Të lutem, ona zmi, të lutem, sepse ti je e kisi e ti mbytur, ti je mbytur. Jo ato që ato. Të lutem tash. Ato ti e di fare mirë. Se mama ishte të tala me amanet. Të lutem, edhe njëherë. Juve kur morët vesh për dhurimin e banesës, çfar veprimesh ndërmorët, lutem, se ju s'keni ardhë nga Italia fare me të drejtë, me halin tuaj këto s'janë asgjë. Me halin tuaj këto s'janë asgjë, zonjë. Me depresion. Po. Unë kur ga marrë vesh punë, mirë hajtë se ky kur anë burg, se thash do e nxjerrim nga burgu. Po, sigurisht, normal. Nuk ishte vrarë njeri. Pa tjetër. Ashtu. Por kur mora vesh punën e shpisë që më lajmëroj, ajo, po te mua më karon të fikët. Mirë djalit, po edhe shpia. Po mime, unë nuk e marrë vesh. Ky i kam bajtur me buk moj, zonja eni, i kam bajtur me... Po hante qingjat freskët moj, që unë jam zonë me ato, që ato në ngrefen me ato regjistrimet, sepse di që kanë bërë. Mirë që kanë hapu shpinë, mirë që kanë vjedhur 2500 euro që ky i tha jipja një avokatit, po kanë vajt marrë telefonin e djalit dhe unë e them para gjithë shqiptarve dua telefonin e djalit, sepse ti kujtim veseli s'kep ty pra të telefonë. Se djali ja ka sjell djatit, edhe ai mbad atje në komodin vetëm për si Ricardo. Maskara! Kanë gjetur sketën italiane që unë kam bërë debate me atë, dhe gjoja i mbajnë tashi për problemin e legve. Se unë zihem me burrin tim, ora, unë rrise, me bëj për të bëta sa duar se shpirë një një për. Unë nuk jam logari asë njëri një për. Kani, si telefoni e të gjali tuaj. Telefoni që... Telefoni që qarkullon, që qarkullon telefoni. Publikisht, unë të alë telefonin atje, ku e ka marë, sepse unë shpin do e marë, dhe kur ta marë shpin telefonin e dua atje, ku ka qënë? Mua për unaza floriri që ngrefet ajo, nuk më intereson fare. Fare. Le ti mbaj, të pryhe. Edhe telefonin e djalit e ka marë? Jo, marë, se nuk i mbaj të dhe është nëtë. Nuk i mbaj të kalon është dëgjë. Në ngrefet a ime ato regjistrimet, do zihem me burri zonja eni, po, do krihem, po, do në shalë, është drejta do në shyhem. Po, pa tjetë, është drejta juaj. Ato, në ato momente, pra, do të thotë, është marrë telefonin, është marrë disku i telefonit, dhe janë... Jo, kanë marrë telefonin dhe ka qënë skeda italiane ati. Po, pra skeda, po? E kanë futur dhe kanë gjuar, ato, unë i kam telefon, ti të regonë... Pra, kanë hapur një telefon privat, pra që sështë i tyri, dhe kanë dëgjuar telefonata të kjo është, nuk e ti. Ajo është violent, po flet, mirë që mbo dhe shpi. Po shaj erë një minutë. Nuk po shaj. Janë 3 muaj para se të vritej Alesio. Me anë një shoku tim që rrinte në Angli, se ishte në Angli Alesio, më solli më një telefon. E kam edhe me video për këtu në telefon, kur ma tregonte nga Anglia që në WhatsApp ma solli me video, shifta të kam ble telefon të rrjetë, ma solli me një shok aty. Unë tash i kur vra Alesio e futa në komedin. Në shpi. Tash nuk e përdorë më. E mban vllai im sot. Po.
Unë dua telefonin. Unë dua telefonin. Brenda, dua telefonin e djalit, se nuk ja lësë si kur ta di se vdek. Dhe gjatë i zonjare, Brenda... Si shumë lo shpin. Unë nga ti dua shpin, ti leg nga unë. Më, që sot e tutje nuk merë më, dhe i sa unë të ma shpin time. Shpia është e imja, shpia mos arron as mi veseli. Gjismash, se ne, se gjitha, papo. Gjismash. Do tjetër ti, do tjetër. Do tjetër. Shpia mos arron se shpia ishte taksia, ishte taksu ati Raf Petliut. Apo nuk është e vërtet? Qare? Nuk ishte taks, nuk ishte taksu shpia Lesjos. Ja këshim taksur në të dy. E, nuk ishte taksur, e po, si do që tjetë, edhe se nuk është. Ajo shpio është gjithë më në ati. Ja këshim taksur djallit, apo jo, ja këshim djallit. Se si do pësh, se si do pësh, se si do e zjedhësh, e di ti. Telefoni ti mos i bjerë më, mos gudzot i bjerë, lekës ka më. Ja, ja, që bjerë më telefoni të të thuti. Telefoni ti ti mos i bjerë më. Pa qa fleti. Lequm të drejnë umër njerë. Pa ja, s'ka problem se... Telefoni ti mos, astimit as gotës. Pa vi vetë s'ka problem. Astimit as gotës. Nuk i bjerë telefoni. Pare, fare. Nuk dua të ta shokë mos prati. Si zgjidhet më fani pak, të gjemë të janë se do t'japim një zgjidhje. Mua më vjen keq edhe një herë që kujtimi nuk arriti do të bëhet prezent për fjalën e ti. Çfarë do t'i thosh të zota sot Adelinës për pjesën e bashkëpunësisë? Edhe një herë po ta përsëris, zoti kujtim, juve keni marrë një banesë në të cilën është pronar vllai juaj dhe ish bashortja e tij. Pasuria nuk është e ndarë, pasuria është përgjysëm e vllait dhe e zonjës, kështu që ju jeni të detyruar që këtë banesë patjetër ta riktheni. Por unë po ju paralajmëroj edhe për një gjë tjetër. Nëse ju do të prisni sa në përfundim të vendimit të gjykatës, po ju vënë në dieni, do vënë dieni dhe policinë dhe drejtorinë e policisë së Durrësit. Deri në marrjen e vendimit sikundër dhe ardhi ti tha, që ata do zbatojnë një vendim gjykate, shtëpia do të qëndrojë e pabanuar zotri. Edhe ju s'keni të drejtë të hyni brenda. Deri në momentin kur do merret vendimi gjykatës që a do qëndrojë kjo kontratë durimi e zonjës Shpresa Gjoçi në fuqi apo jo. Kështu që në këto kushte i drejtojmë drejtorisë policisë së Durrësit, të lutem të kontrollojë këtë banesë që ka banor brenda apo jo, ha? Dhe deri në momentin kur përfundoi me vendim gjykatës që kush është pronari i banesës, atëre sigurisht të i rikthehet pronarit që ka qenë. Dhe unë jam e bindur që gjykata do të vendosi pronësinë e kësaj zonjës, edhe të këtij zotërisë që ka gabimet dhe fajet e veta, por mbi të gjitha, kujtim, hiq dorë nga dëmshpërblimi i djalit të ndjerë të këtyre dy zotërive, se është shumë e rëndë që ju telefononi avokatin italian. Sepse një avokatin italian, sa ai avokati. Unë drejtojmë kujtimin se kujtimi është babai i djalit. Edhe një herë, Adeline dashur, juve do kthehen në Itali, unë edhe një herë ju drejtohem me pafundësisht falënderime që ju gjetët mënyrën dhe erdhët. Ngushëllimet e mia më të ndjera për humbjen e djalit tuaj, të mrekullueshëm. Për sa i përket banesës në Shqipëri, ke lënë enin dhe eni një ditë do të telefonoj për të thënë që hajde në shtëpi. Faleminderit, publicitet, jemi me The Best bashkë dëshimin orën 18 për Telebingon Shqiptare drejt për drejt nga Veli Poja. Publicitet.